përrallat me rezoluta dhe Kosovën në prangat e dialogut. Parlamenti i Kosovës gjatë seancës së djeshme ka miratuar rezolutën për pezullimin e dialogut me Serbinë deri në lirimin e ish-kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj nga autoritetet franceze. Mirëpo raportuesja e posaçme e Parlamentit Evropian për Kosovën Ulrike Lunacek u ka bërë thirrje Prishtinës dhe Beogradit që të kthehen në tavolinën e bisedimeve dhe të vazhdojnë procesin e dialogut. Por, a duhet të respektojë Kosova rezolutën e kuvendit të saj apo ta dëgjojë BE-n? Njohës të çështjeve politike në vend mendojnë se deputetët e kuvendit të Kosovës kanë marrë vendim të dur kur kanë votuar rezolutën për pezullimin e dialogut me Serbinë. Sipas tyre duhet ta kuptojnë edhe të tjerët që Kosova është shtet dhe mund të veprojë si i tillë. Analisti politik Arsim Haziri konsideron se miratimi i kësaj rezolute është hap pozitiv dhe tetë i nevojshëm për vendin. Sipas tij kjo rezolutë mund t'i kontribuojë pozitivisht çështjes Haradinaj, pasi nën kupton pezullimin e dialogut me Serbinë, gjë që sipas tij për shtetin agresor paraqet dëm të madh, sidomos në kohën kur ajo ka hap kapituj për integrime. Hapi i tillë parlamentar dhe efekti që mund të kenë është çështja e cila mund të ndikojë në disiplinimin e politikës serbe kërshi figurave e simboleve çlirimtare. Për arrestimin e Haradinajt dhe izolimin e tij në Francë, pikërisht prej fletaresteve serbe, ka ndikuar neglizhenca e institucioneve kosovare, të cilat duke flirtuar butësisht me Beogradin, kanë krijuar përshtypjen serbe se në Kosovë mund të intervenohet në çdo mënyrë, pa pasur as kundërshtimin më të vogël. Pra pikërisht pse s'po tregojmë e posedojmë shtet me sovranitet, skena të tilla po na përcjellin. Ndërsa sa i përket formës thelbësore në kuptimin e respektimit të kësaj rezolute, mendoj se një gjë e tillë vështirë të ndodh, gjithnjë duke ditur mos konsistencën e deputetëve të institucioneve kosovare. Hapin e parë konsideroj hap pozitiv, por a do të fuqizohet këtu ndaj përshtypje jo edhe të bindshme, pasi këtë ma mundson lojaliteti institucioneve që kanë treguar për kohë. Kjo rezolutë besoj se nuk mund të merr formë ashtu siç është menduar, pasi aktorët të skenës politike janë aktorë të cilët gjithnjë e më shumë shihen si servil të politikës e ndikimit ndërkombëtar, ka deklaruar Haziri duke shtuar se Kosova po të arrinte që përmes kësaj rezolute të kushtëzonte Serbinë, do të mund të disiplinonte Serbinë dhe kthente Haradinajin në Kosovë. E Islam Krasniqi, njohës i çështjeve politike, thotë se rezolutat e Parlamentit të Republikës së Kosovës asnjëherë nuk janë respektuar nga qeveria, ato sipas tij kanë mbetur vetëm në letër dhe nuk kanë dhënë asnjë efekt më shumë. Pezullimi i dialogut me Serbinë dhe ndërprerja e çdo aktiviteti ekonomik me ta deri në lirimin e ishë kryeministrit Haradinaj nga Franca, do të ishte hapi më pozitiv që ka ndërmarë Kosova që nga pas lufta. BE-s nuk i intereson Kosova, ajo kërkon vetëm Serbinë ta marrë në gjirin e saj duke e shkëputur nga Rusia, dhe për atë raportuesja e Parlamentit Evropës për Kosovën, Ulrike Lunacek, u ka bërë thirrje Prishtinës dhe Beogradit që të kthehen në tavolinën e bisedimeve dhe të vazhdojnë procesin e dialogut. Serbia tërkohë na kërcënon, na akuzon. BE-a hesh dhe thotë t'i ulin gjakrat Prishtina dhe Beogradi. Qeveria e Kosovës se duhet të respektojë rezolutën e kuvendit dhe të mos ulet në tavolinë pa u bërë të pavlefshme të gjitha flet arrestet e lëshuara nga Serbia dhe të kuptoj edhe BE-a që edhe ne jemi shtet dhe të na trajtojë të barabartë me të tjerët, është shprehur Islami. Se rezolutat e miratuara në kuvendin e Kosovës nuk kanë ndonjë efekt, mendon edhe analisti politik Ali Hertica. Kosova dhe Parlamenti i Kosovës duhet që të dialogojnë me instancat ndërkombëtare që të hiqet të fletë arrestimet luftëtarëve të lirisë e jo të bëjnë rezoluta që nuk do të kenë kurfar suksesi. Ministria jashtme dhe ajo e brendshme duhet që të kenë kontakte dhe të bindin Interpolin se emrat e shqiptarëve të kërkuar të hiqen dhe mos të kërkohen duke parë politikën serboslave që po i shfrytëzojnë ato për qëllime politike. Ndërsa Kosova asesi nuk duhet që të shkojë një hap më tej në bisedime me Serbinë derisa ajo të heqë dorë nga listat e tilla apo të bëhet reciprociteti ku që nga kryetari i Serbisë dhe shumë të tjerë tu ngritet padia për gjenocid dhe ta kërkojnë nga Interpoli ndalimin e tyre. Kjo është një reciprocitet i cili do të ndalë hapat e politikës së Beogradit, ka thënë Hertica. Kujtojmë që Haradinaj po mbahet nga autoritetet franceze me urdhër arrest të lëshuar nga shteti serb. Vendimi për të pritet të merret në seancën gjyqësore që do të mbahet më 6 prill në Kolamr.